Një vrasje e dyfisht u regjistrua në njësinë administrative Pult të Dukagjinit, ku babë e birë janë qëlluar për vdekje, për këtë ngjarje të rëndë dhe informacione që mund të ketë lidhur me autorët e dyshuar të kësaj ngjarje, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Teodor Gjerga. Teodor, mirëmëngjes. Duke di nëse ka detaje rreth kësaj ngjarje, çfarë ka ndodhur, motivet që kanë çuar në vrasjen e babë e birë? Tere, Esmeralda, në fakt, policia Shkodrës po vjen hetimet në vendin e ngjarjes, aty ku ka ndodhur dhe krimin në njësinë administrative të shoshit në të Pultit, në falni, në Dukagjin, ku duhet thënë që shumë pak janë ato detajet të cilat janë mësuar deri në këto momente. Mund të themi vetëm për pistat e hetimit, ku policia Shkodrës është e fokusuar në dy tashmë, bëhet fjalë për pistën e hetimit, që bëhet fjalë se takon kultivimit të lëndës narkotike të cannabis sativa, por dhe një tjetër pistë ku pohetojnë policia Shkodrës është ajo e konflikteve për shkak të furnizimit me dru kompanitë cilën e zëtëronin babaj dhe viktima dhe shpërdanin në gjithë zonën tjetër të qytetit të Shkodrës. Derë në këto momente janë ende në vëndxarë ekspertët të cilët po shohin për gjurëm të mundshme të autorëve të këtyren të kësaj ngjarje, por ende nuk ka asnjë detaj cili mund të shpihet në drejtim të identifikimit të autorëve apo autorit të mundshëm të kësaj ngjarje. Ajo që mund të themi është dinamika e ngjarjes tashmë është e qartë për uniformat blu, ku një ditë më parë në zonën e Pultit është djegur banesja e Gjok dhe Eduard Gurës, ndërsa ditën e djeshme ato ka shkuar për të parë dëmet në afërsi të kësaj banese dhe në pritje kanë qenë autorët e cilët me njerës apo janë afruar në banes, kanë qëlluar në drejtim të Eduard dhe Gjok Gurës duke lënë të vdekur në vënd. Nuk ka detajet tjera se takon se në gjarën do nëse po vjojën hetimet dhe po merën në pyetje shumë banorët e cilët bëjnë rrugën e Dukagjinit. Në fakt, është një rrugë shumë e vështirë dhe e pakalueshme për gjitha dhojët automjeteve, duhet vetëm automjete off-road dhe zakonisht bëhet vetëm nga personet e cilët janë të zonës, nga venalit, të cilët kanë linjat e tyre të transportit në këtë zonë. Janë shëquar disa për tyre për të marrë në pyetje, por ende nuk ka asnjë detaj që mund të ndihmoj policinë e Shkodrës për të shkuar tek autorët. Nga familjarët, nuk e di nëse janë pyetur nga policia, nëse ka pasur ndonjë dëshmi që kanë pasur konflikte të mëparshme, apo kanë të dyshuar kush mund të jenë autorët e këtij krimi. Paktën deri në këtë moment nga mbarja e pyetja e familjarëve nuk ka rezultuar asnjë detaj apo të kenë rrëfyer që të ketë pasur ndonjë konflikt familje tyre. Ajo që mund thohet është janë vetëm ato dy pista që cilësova pak më parë, të cilat po hetohen nga policia Shkodrës, vetëm ajo për kultivim të lëndëve narkotike, duke marrë parasysh zonën në cilën ka ndodhur ngjarja, ku është një zonë që edhe më parë ka qenë e mbjellur apo e kultivuar me lënd narkotike, ndërsa edhe pista dytë e hetimit është ajo e ndonjë konflikti të mundshëm se takon shpërndarjes së druve, biznes që zotërohej nga familja Gurë. Faktën nga dëshmi deri tani të familjarëve nuk raportohet që të ketë pasur konflikte, por edhe në rrethin e gjerë në Shkodër, kjo familje nuk raportohet që të ketë pasur problematika apo konflikte me personat të tjerë. Si që kemi thënë dhe më parë, deri në vitin 2008, Gjok Gura ka punuar si punonjës si policisë së Shkodrës, ku pas reformës është lënë i lirë, pra nuk ka pasur më lidhje me policinë e shtetit, më pas që nga ky vit së bashku me djalin e tij, ato kanë ushtruar biznesin e veprimtarinë e shpërndarjes së druve, të cilët e merrnin e siguronin në zonën e Dukagjinit dhe furnizonin edhe pjesën tjetër të qytetit të Shkodrës. Gjithashtu në përgjithësi të tyre ka qenë edhe një lokal dykatësh në një zonë në Shkodër pranish shkryzimit të degës së brendshme që njihet në qytetin e Shkodrës. Paktën këto janë detajet që kemi arritur të mësojmë sa i takon këtyre dy personave. Siç e thash pak më parë, janë persona që nuk njiheshin paktën për problematik në qytetin e Shkodrës dhe gëzojnë një reputacion të mirë. Gjithashtu janë persona të cilët nuk kishin precedent të mëparshëm penal. E kuptoj. Mirë, Teodor, cilat janë informacionet për zjarrin që ka përfshirë një banesë ditën e sotme, cilat mendohet se janë arsyet, ka të lënduar? Në fakt, rreth orës 8 të mëngjesit të sotëm, një zjarr i madh ka përfshirë një banesë në katën e 4 në lagjen Parruc në qytetin e Shkodrës. Në momentin e rënjes së zjarrit në banesë kanë qenë
kanë qenë tre familjarë, të cilët njëri ka qenë në gjumë dhe është dashur ndërhyrja e një banori tjetër i cili ka shpërthyer derën dhe më pas ka bërë të mundur që dalin dhe familjarët e tjerë. Fatmirësisht nuk ka pasur persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Ajo që ka rënë sy në këtë rast ka qenë pretendimet e banorëve, të cilët kanë thënë që vizja fiksa ka vonuar së tepërmi dhe në momentin që ka ardhur ka pasur problematika të shumta sa i takon koordinimit, por dhe le të themi mënyrën se si është ndërhyrë për të shuar zjarrin. Fillimisht ka ardhur një zjarr fikse, më pas është kërkuar ndihmë edhe një tjetër zjarr fikse për të asistuar, ndërsa ajo që është parë nga kalimtarët, por dhe nga kamera Euro News Albania duket mënyra le të themi mjetet as pak të përshtatshme që janë përdorur për të ndërhyrë në këtë zonë. Ka pasur hezitim her pas here dhe pajisje të cilat më shumë se pomponin ujë në drejtim të zjarrit kanë shërbyer, më shumë kanë rrjedhur sesa kanë shërbyer për të fikur këtë të fundit. Të paktën nga një komunikim që kemi pasur me drejtorin e zjarrfiksëve në bashkinë Shkodër, zotin Agim Ponari, ka thënë për media se ka ardhur një njoftim në sallën e emergjencave pranë zjarrfikseve në Shkodër dhe me njëherë është bërë mënyrë, është organizuar se si do të ndërhyhet për të neutralizuar zjarrin. Duhet thënë që ai e ka cilësuar zjarrfiksen në Shkodër si me trupa të mjaftueshëm dhe në vigjilencë gjatë gjithë kohës dhe mund ta përballojmë me sukses stinën e verës, por në fakt vetëm një javë më parë ky fundit ishte shprehur që kishte problematika se i takon personelit. Pasi sipas rregullores Ministrisë Mbrojtshme duhet që një zjarrfikës të shërbejë jo më shumë për se 2000 banorë. Ndërsa ditën e sot mendon se nga qytetarët pati ankesa për ndërhyrjen e zjarrfikseve, ajo e cilësoi zjarrfiksen e Shkodrës si më të mirën të Republikës së Shqipërisë, gjë e cila në këtë fakt duket se kalon paksa për dëshiruar në mënyrën se si është ndërhyrë ditën e sot, pasi ngjarja ka qenë në qendër të qytetit të Shkodrës, fakt Esmeralda, dhe vonesa ndërhyrjes së zjarrfikseve dhe mënyra se si ata kanë ndërhyrë mund të rrezikonte që DJ edhe banesa tjetër që ndodhin në afërsi, vetëm një mur i ndarë me banesën e cila tashmë është të shkëmbuar totalisht nga flakët. Në banesë pas shuarjes flagëve ka ardhur dhe kryetari i Bashkisë së Shkodrës Benet Beci, i cili ka parë nga afër dëmet dhe të paktën ka kërkuar që familja e cila tashmë është në qiell të hapur të strehohet pranë shërbimit social në konviktet e qytetit të Shkodrës, një gjë e tillë pritet që ndodh në orën e vjetër. E kuptoj. Falenderoj Teodor.